Adım adım. Po ndiqni veprimet e grupit të shoqërimit të njësisë speciale të Gardës së Republikës për mbrojtjen dhe evakuimin e personaliteteve të larta shtetërore në raste të sulmeve me armë dhe me lëndë eksplozive. Vazhdo 74 një, vazhdo tash. Tash i fillon ja tash i ushtrimi tjetër. Dhe Garda Special Rumania do të demonstrojë veprimet e njësisë speciale të repartit për arrestimin e personave me rrezikshmëri të madhe shoqërore në qytet. Reparti Special Rumania është reparti më i specializuar i policisë së shtetit në luftën kundër krimit me mision kryen e operacioneve për zgjidhjen e situatave të vështira, të cilat nuk mund të përballohen nga shërbimet e tjera të policisë. Ekzekutimi i të cilave kërkon personel të veçantë, në përgatitje të lartë fiziko-profesionale, të pajisur me mjete dhe pajisje speciale. Aktualisht, po ndiqni veprimet profesionale të efektivit të njësisë speciale të repartit Renea për ndjekjen, bllokimin, prangimin si dhe shoqërimin për në komisariatin e policisë të personave të me rrezikshmëri të madhe shoqërore. Ka numra veçantë?